Sot kemi një personalitet të rrallë të nderuar, midis nesh, Bajram Asani, me origjinë shqiptar nga Maqedonia, shtetas austriak me banim në Vjenë, por e veçantë aty është një nga inspektorët më të nderuar të Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njerëzit. Një personalitet multidimensional, një personalitet me jashtëzakonisht veprimtari në fushën e shoqërisë civile, të administratës e tjera e tjera. Në të ceremoni sot kemi një personalitet tepër të rrallë që ne kemi jashtëzakonisht për zemër, është personaliteti profesor doktor Madhu Krishan. Madhu Krishan ka mbi 40 vjet që punon për strukturat e shoqërisë civile të Kombeve të Bashkuara, është sot aktualisht kryetar i Akademisë Botërore të Paqes, kryetar i Universitetit të Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, gjithashtu është një nga drejtuesit e Universitetit Amerikan për Paqen Botërore. Gjithashtu e kemi dhe kreu e strukturave të nderit të misionit ton, Diplomatic Mission Peace and Prosperity, pra e kemi kryetar të nderit të këti misionit. Kushtet e veçanta e këti personaliteti që na bashkon të gjithve së bashku? E veçanta e ti është jo vetëm puna e madhe që ka bërë për shoqërinë civile botërore, duke filluar nga India, në Shtetet e Bashkuara, në Londër, në vende dhe zhvillim si Afrika, Azia, e tjera, por është një nga mitë e shenjtorës së madhe shqiptare Nën Tereza, njeriu i bekuar nga shenjtoria Nën Tereza, si pas traditave shqiptare, duke ushqyer para gjithë bamirësve të botës me atë tasin me qumësht, me përshesh, në traditën shqiptare. Pra, është një personalitet që ndjen detyrim për Shqipërinë, edhe për shkak të figurës së Nën Terezës, dhe ka mbi 10 vjet që ndjek misionin ton gjithkohësisht, edhe në distancë, edhe nga afër siç është sot. Atëherë, për të nderuar personalitetet që kemi sot, kemi plot personalitete të tjerë që janë personalitete shqiptarë dhe personalitete që vijnë nga vende ndryshme si përfaqësi e misionit ton. Kemi në radhë të parë deputetën e nderuar Lindita Bugjeli, misionar paqe. Kemi generalin e paqes, generalin e mrekullueshëm shqiptar dhe prenga, nderuar nga misioni me titull general paqes Eisenhower, këshilltar i presidentit Republikës. Kemi një mik të rrallë që bashkon trojet shqiptare me veprimtarinë e tij, që quhet doktor Leonard Beqiri, ose komandant Vlora, si që ishte dikur, në vitet e të fundme, me i veprimtari në spektrë të gjerë politikë, etj. Kemi plot personalitetet tjerë, kemi të veçantin që është në kratë tim, doktor Kristo Gogji, një personalitet në rralë për vitet deputet
për vite në drejtimin e minoriteteve, si zvënd kryetar I Komitet Shtetror të Minoriteteve, por e veçanta ati që bashkon vlerat ndër njërzore, është si kryetar I Komitetit Vlah në Balkan. Kemi të veçant të ardhur po përsëri një nga antarët e Komitetit të Minoriteteve, Marinko Qurafis. Shqiptare, E veçanta e të veçantave është se kemi një personalitet që ne kemi shumë për zemër, prandaj e lash për në fund për ta thënë, doktor Amit Ismaili, personalitet me origjinë shqiptare, në Berlin, është përfaqësues I ynë në Berlin, por ne paradokosh e vlerësuam me titullin Golden Ambassador Richard Holbrook dhe ky ngjau aq shumë Richard Holbrookut sa që çuditërisht ka bërë një veprimtari të shkëlqyer në Berlin për të ofruar paqe midis Ukrainës dhe Rusisë, duke grumbulluar mbi 1 milion njerëz dhe I ka menaxhuar mrekullisht aq sa, domethënë, ka marrë lavdrimet personale të kryetarit bashkisë, të strukturave politike të Berlinit, po gjithashtu edhe të shefit policisë të Berlinit, të gjithë ju drejtuan me mirënjohje. Dhe në veçanti, shefit të misionit të OSBE-s dhe të komisionit të BE-s në Berlin. Dhe krenaria me madhe është pjesë e misionit tonë, është përfaqësuesi në Gjermani. Kjo është e veçanta e veçantave. Kemi një generale këtu në krah që të bën dritë gjithandej me punën e saj, zonja Toptani. Grua biznesmene, grua sukseshme në gjitha fushat. Përballë me profesore Keti Sulaj, një vlerë rallë gjuhës shqipe. Plot miqë të tjerë nga Gjermania, të cilët vetë kuptohet shoqërojnë Ana Shavinjan, sot vërtet është e veçantë ceremonia, ndryshe nga ceremonitë që kemi bërë zakonisht. Prandaj, dua të theksoj veçanisht që kjo ceremoni organizohet jo thjesht nga misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim, ose diplomatik mission peace and prosperity, si që është vlerësimi botror I misionit tonë, misioni ish presidentit Eisenhower, ish generalit luftës ditë botrore I cili qliroj botën nga nazifashizmi, por e veçanta e këti personaliteti që kryoj këtë mision, është se ka qënë personaliteti që erdi pas luftës dhe u bë presidenti I shtetet bashkuarat Amerikës 53-61, dhe ngriti gjithandejnë gjithë botën e inicoj vlerat e strukturave të paqes. Teknologjinë e luftës e shtrojnë në teknologji paqe. Atomet në shërbim të paqes, jo në shërbim të luftës të kësoj, dhe gjitha shtetet në shëmbullin e shtetet bashkurat Amerikës, vepruan duke I shëndruar teknologjinë e luftës në teknologji paqe. Dhe ishte ky që ngriti këto misionet, ngriti firmën e paqes dhe të prosperitetit. Aty ku ka paqe, ka prosperitet, ka zhvillim, ka përparim. Dhe vërtet, rindërtoj Amerikën e Madhe me autostrada, ajo Amerikë që ne shohim sot me ato rrugë të mëdha, me ato gradacele, me ato paraprasi, por që është në radhë parë shteti që u jep frymëzim, u jep shembull gjithë botës. Dhe ne krenohemi që jemi mision amerikan, të akredituar, të regjistruar në Shtetet e Bashkuara, mirë po, jemi mision edhe pjesë e Kombeve të Bashkuara, po edhe në NATO-s, po kemi partneritet me shumë struktura për paqen në botë, duke filluar me strukturat që sot bashkëveprojnë me ne për vlerësuar të personalitet, si Akademie Universale Globale e Paqes, Universiteti Kombeve të Bashkuara, Universiteti Amerikan, Trupa Diplomatike Botërore dhe Misioni Diplomatik Amerikan për Paqen Botërore. Pra janë plot struktura të cilat së bashku janë firmëtar dhe, si të thuash, personalitetet që e shpallin misionar paqe dhe ambasador nderi personalitetin Bajram Asani. Toj, doktoresh Gjilbere Dika, të thot dy fjalë, drejtoresha përgjithshme e misionit. Të nderuar miq, shumë faleminderit, të nderuar doktor, faleminderit që e pjesë e aktivitetit ton, si gjithmonë, të nderuar deputete, të nderuar general, të nderuar ambasador të Diplomatic Mission Peace and Prosperity,
është kënaqësi e veçantë që sot në një rezatim kaq të bukur dielli pranverorë të ndriçojmë dhe të lulëzojmë të gjithë bashkë në emër të paqes dhe prosperitetit në botë. Miku ynë ose ambasadori ynë i ri ka një shprehje të vetën dhe unë mirë se ardhin do ta them pikërisht me shprehjen e tij. Merre dorën, i nderuar ambasador. Mirë se erdha. Qofshin mbar dhe kujdes. Faleminderit. Kënaqësi, shumë faleminderit të gjithë pranishve. Faleminderit i nderuar guvernator. Faleminderit. Atëherë mendoj të kalojmë në ceremoni dhe fjalët e bukura që kemi ndërmend t'i themi, do të vazhdojmë t'i themi ndërkohë që vazhdon ceremonia. Të gjitha së bashku misionet tona, misione amerikane për paqen, nderojmë me titullin misionar paqe, misionar paqes globale dhe ambasador nderi i strukturave tona Bajram Asani. Kam në dorë formatin protokollar të diplomës, ftoj doktor Madhu Krishan për të dorëzuar. Doktor Madhu, thank you. Por Bajram. Great. Urime. Faqes, congratulation. Urime, urime. Po bëm të parinë, e thamë shqip. Your Excellency Bajram Asani, urime. Atëre, kemi edhe formatin zyrtar të diplomës. Ftoj doktor Kristo Gogji për ta dorëzuar. Nderuar guvernator, shumë i nderuar im zot Madhu Krishan, është ditë e veçantë sot për ne këtu, sepse mbas 2 vjet pandemie të përgjithshme botërore, ne ju pam përsëri këtu në mision midis nesh dhe për këtë jemi të lumtur. Të nderuara zonja dhe zotërin, sot kemi nderin të karakterizojmë me fjalët e veçanta një personalitet i cili duhet të vlerësohet nga ky mision dhe sot do të jetë një fakt. Dhe natyrisht do të lexojmë ashtu siç është shkruar në gjuhën angleze, amerikane, siç e kanë derën të jetë emri i këtij misioni diplomatik amerikan. In the name of the Governor Dr. Shefki Hysa, in the name of Honorary Chairman of DMPP Dr. Professor Dr. Madhu Krishan, I have the honor to read that words in the honor of a special person with the decision of the Board of Directors of this lobbying mission with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of economy, civilization, public business, social peace and humanity, for the aspiration of the social coexistence and intercommunity peace, as a specialist for UN projects, as an Austrian-Macedonian businessman, as a model administrator in Austrian and Macedonian economy, as a successful owner of CEO of a construction company in Vienna, Austria, as a remarkable civil society leader in the Balkans and Europe, as a philanthropist, as a global peace missionary, as an ambassador of humanity, as a well-known activist of human rights, as a promoter of future missions that bring peace and prosperity for all humanity, is given the title Missionary of Peace to Honorary Ambassador of Diplomatic Mission Peace and Prosperity to Mr. Bajram Asani. Hello, Bajram. Mirë se erdhe në mision diplomatik. Atëherë vazhdojmë ceremoninë. Të gjitha institucionet tona së bashku
kanë një letër falënderimi për aktivitetin të përgjithësi të miku ton, misionarit të paqes, ambasadorit të nderit dhe specialistit të kombëve të bashkuar për drejtat e njeriut, Bajram Asani. Ftoi general det premium për ta dorëzuar. Do të marr 2 minuta kohë, jo më shumë. I nderuar guvernator Hysa, i nderuar doktor Madhu Krishan, nderuar zonja deputete, të nderuar zonja dhe zotri, që merrni pjesë në këtë event të veçantë të radhë, i nderuar Bajram, fjala e parë shkon si gjithmonë tek urimi i veçantë që unë do doja të bëja për ju, për punën tuaj, për personalitetin tuaj, për gjithë arritjet dhe gjithmonë guvernatori Shefkiu dhe ata që e kanë sugjeruar për të bërë një vlerësim më shumë se të merituar, do thosha janë të jashtëzakonshëm, se mbase shohin dhe vlerësojnë mendimin edhe të zonjës yjet për sa i përket dhe presidentes së ardhshme ose presidentit të ardhshëm që ka shumë gjasë atje edhe personalitet që ka punuar në Kombet e Bashkuara në Vienë, pra një nga dy kryesorë që diskutohet është edhe ai i nderuar pavarësisht se ne faktikisht do ta shohim me datën 10 se kush do jetë kandidati ose kandidati i sigurt. Por unë do doja t'ju uroja suksese të mëtejshme në përfaqësimin dhe punën tuaj dinjitoze në një institucion mjaft të rëndësishëm, por ky kontribut i vyer juaj që keni dhënë deri në këto momente, do kemi fatin edhe ne ta shijojmë nëpërmjet asaj që ju tashmë i bashkojnë misionit dhe do ta ndani bashkë me personelin e mrekullueshëm që e drejton këtë mision në Shqipëri, por edhe me ne të tjerë që shpesh guvernatori doktor Hysa na fton për të bërë pjesë dhe e quaj shumë nder, e quaj veten me fat që janë bashkuar këtij misioni, këtij grupi të mrekullueshëm, por të gjithë atyre që rrezatojnë siç tha dhe doktor Shefkiu, rrezatojmë nëpër botë dhe na ka ngel pjesa e dytë për ta realizuar me sukses atë të bashkimit dhe të unifikimit të gjithçkaje për të bërë e për të prezantuar në botë ata që vërtet jemi. Krenari për ne, sukses e juve që kemi një përfaqësues kaq dinjitos që na përfaqëson vërtet me krenarinë e merituar të shqiptarëve dhe shqiptarisë kudo nëpër botë. Suksese dhe veç të mira të urojmë e shëndet të gjithë. Falënderit general i nderuar Bajram Asani, si ambasador nderi dhe si misionar paqe, ka një detyrë tjetër për faqësimi në të gjitha shtetet që mbulojnë Kombet e Bashkuara, pra një autorizim i veçantë për faqësimi nga misioni im dhe nga misionet e tjera analoge, partnerët ta në botë, për të na përfaqësuar në 195 shtete të paktën që di që janë firmëtarë të Kombeve të Bashkuara. Këta autorizim kam dëshirë t'ja dorëzoj deputetja jonë e nderuar, Lindita Buxheli. Lejoni t'ju them dy fjale dhe unë. Dua t'ju uroj mirë se ardhjen në këtë familjen tonë të madhe të misionarëve të paqes, zoti Bajram. Unë jam ndër më të rejat misionare dhe ka qenë një nder i jashtëzakonshëm për mua. Më thonë e quaj një nder jashtë asaj të të qenurit deputet, sepse e kam theksuar dhe herë të tjera. Politikan jemi sot, mbas 3 vitesh lë mandatin, bëjmë i qytetar të thjesht, por kjo është një titull i jashtëzakonshëm që do të na shoqëroj gjithë jetën tonë dhe do të na duhet shumë punë për të mbajtur me nder. Ta gëzoni dhe mirë se erdhët në familjen tonë të madhe. Atëhere, përvoja e ambasadorit tonë, doktor Amit Ismaili në Berlin, i përvoja e jashtë zakonshme, më thënë, si të thuash, një shembëllim i ambasadorit të madhë Richard Holbrook, me që ka edhe titullin Golden Ambassador Richard Holbrook, që është cilësuar në botë, ambasadori Richard Holbrook, pra është cilësuar në botë si buldozeri i diplomacisë amerikane dhe diplomacisë botërore, me që
miku i në shëmbullin e tij bëri gjithë ata aktivitete dhe 1 milion njerëz në Berlin, një nga aktivitetet model i misionit tonë në botë, dëshiroj që t'ja ridorëzoj këta autorizim, duke i ridorëzuar edhe përvojnë e tij. Njëkohësisht që t'jetë në garë Bajrami me Amidin për gjëra dhe më të bukura në emër të misionit tonë, në emër të atyre personaliteteve të mëdhenj që përfaqësojnë misionin tonë, duke filluar që me Mahatma Gandhin, Martin Luther King, Mandela dhe shenjtoria e madhe Nën Terezë, po edhe me të madhen Eisenhower, me figura të tjera, pra dëshiroj që përvoja e madhe e Amid të përcillet edhe njëherë tek miku im Bajram. Nderuar. Interuar Bajram, besoj se nuk duhet me thëtë shumë fjalë për këtë që ndoshta pritet pak më tepër, po besoj që i kënë dëgjuar të gjithë fjalët që i tha guvernatori për mua. Unë mund vetëm të them që javlen dhe javlen shumë të organizojmë diçka, të bëjmë diçka për misionin, për paqen, për njerëzimin, dhe kjo është mënyra më mirë, më shpejt dhe më efikase për të treguar se ne si shqiptarë, po edhe në këtë rast si ambasador të misionit, bëjmë diçka dhe merret vesh, shifet me sy dhe ndëgjohet me vesh. Nuk është shumë e rëndë ju apë këtë rëndësi të madhe, merni me vetin në Vienë, dhe do të isha shumë i kënaqur sikur pas një viti të njëjtat komplimente t'i dëgjoj edhe për ju. I mrekullueshëm doktor Amit Ismaili e vuri drejt në sedër Bajramin. Po. Dhe besoj se pas një viti Bajrami ka për të raportuar gjëra më të mrekullueshme. Unë nuk do të flas shumë, unë do ta dëshmoj me punë. Zotëri kryetar. Mendoj që në fund të këtij muaji do të kemi edhe një takim me Papën në Rom. Ashtu që edhe atje do ta prezantoj. Kemi misionar në të gjithë botën. Për të bësh mirë nuk të duhet forcë, të duhet zemër. Se njerëzit mendojnë, nëse çoftë e ke forcën, duhet jo. Të duhet zemra e madhe, na e kemi atë zemër. Jam ndjehem shumë mirë në këtë shtëpi, ndjehem shumë mirë në këtë organizatë dhe do ta bëj, do të bëj çmos që kjo të bardhë fytyrën edhe juve, po edhe neve, se ne shqiptarët na kemi nevojë për ta dëshmuar. Ne kemi shumë edhe kapacitet në këtë botë. Kemi njerëz në OKB që nuk e njohim, kemi lorda, kemi guvernator, kemi këngëtar shumë të famshme, ku ka qenë një kohë ku ne nuk i kemi treguar se kush jemi, se kemi pasat famën e keqe përpara neve, po tash mund ta tregojmë ku shkojmë. Jetzt das ganze auf Deutsch, bitte schön. Mhm. Ja. Auf Deutsch. Herzlich willkommen aus Deutschland, meine liebe Freunde und Kollegen. Ich freue mich, dass Sie da sind und ich freue mich, dass ich auch Mitglied von der Gesellschaft da bin. Dieser Monat werden wir noch mit dem Papst in Vatikan einen Termin haben und da werde ich also ganze dort auch vorstellen, dass man ganze Welt weiß über diese Mission. Und diese Mission ist eine Mission, die um das zu führen, braucht man nur Liebe, braucht man nichts anderes. Da musst du lieben und dann geht es jetzt anders. Ich danke an meine Kollegen, ich danke an den Präsidenten und an alle, die da sind. Danke nochmal. Tashmë, pavarësisht nga mosha, jeni misionari më i ri i paqes në botë, ambasadori më i ri i nderit i strukturave tona, por doktor Ismail ju vuri në ngasje. Po, keni përgjegjësi të madhe. Në këtë mision duhet të keni parasysh, do të arrini përvojën e kardinalit të vetëm shqiptar, Ernest Simoni Troshani, një njeri i persekutuar deri në rënja komunizmi. Po kemi plot personalitet të tjera, duhet të arrini ndoshta edhe të jeni shembull si Mahatma Gandhi, po edhe shembull si shenjtoria Nën Terezë, Martin Luther King, Mandela, po
sikur të indianë si ju jeni edhe i krahut pak ushtarak, sikur të indianë pak edhe generalit Eisenhower. Do ishte një mrekulli. Mendoj gjithmonë, shpesh kur sjellin prurje të reja si figura juaj, them çto thoshte Richard Holbrooku sikur të ishte gjallë. Them që sot do na vlerëson në minutën 10. Edhe një rurime. Faleminderit. Unë mendoj që misioni do të jetë i bekuar që nga ky moment, sepse pas 10 ditëve edhe vetë papa që nuk ka ndodhur ndonjëherë, do të mësoj kush ne jemi. Do të mësoj forcën tonë, që kështu. Faleminderit dhe të inkurajoj që zërin e misionit ta çosh lart edhe më lart. Faleminderit. Ka qenë. Urime edhe një herë. Faleminderit.